Unë e kuptoj që është zbut kryeministri, sepse kryeministrin e kanë refuzuar qytetarët. Kryeministër mos u zgërdhi se puna është shumë serioze. Kryeministër mos u zgërdhi se puna është shumë serioze. Ju ke kërkuar qytetarëve me bashkëqeverisë me ta, kanë refuzuar kryeministër. Domethënë katër komuna i ke qeverisë sepse ke friksuar. Qeverisja jote ka ngjall pasiguri të madhe. Qeverisja jote ka ngjall frikë të qytetarëve. Pra qeverisja jote e ka refuzuar projektin më transheshëm, më shpove se pavarësisë Republikës Kosovës. Mu, sincerisht, për tham, ta kom thonë sonësën e por, po më pëlqen arroganca jote, jashtë mase. Jam shumë i lumtur dhe çdo ditë duhet po qështu. Po po njëm ketë si qytetar, sepse po degradën vendi. Po degradën vendi, jashtë zakonisht shumë, me qëtë arroganca që e ki dhe me qëtë qasje që e ki. Pra sëtë në vend, na vetë qeverisje s'kim. Na po të shohim, do me thonë është për keqardje, se s'kam qarë pak po marë me ty, e emrën ministrën e shëndetësisë sëtë, e bën i lajmë, nesër i shkon vizitë. Do me thonë me bën i lajmë tjetër. Për shkak të varfësisë të aktiviteteve tua, do me thonë, qërë me qka mundu është me mbulu ditën. Pra ndaj edhe sëtë kërë ministrë, dil edhe shpjegojë qytetarëve, sepse ke refuzu një projekt kaq të rëndësishëm që është gaz sjellësi pra në Republikën e Kosovës.